Horoskopi për ditën e sotme, 18 shkurt 2020. Dashi, parashikohet një ditë e mirë, me afër ditën që ju ripërtërim forcat dhe me hënën që sot ju sjellë stimuj të fuqishëm në planin sentimental. Duhet të konsolidoni pozitat aktuale për të realizuar synimet të tjera. Demi, me mërkurin në mbështetjen tuaj, sot mund të keni më shumë pasion dhe dëshirë për të bërë ditë shka për të lëvizur dhe për të intensifikuar jetën tuaj sentimentale. Një mik mund t'ju shgënjej. Binjakët, sot duhet të mundoheni të ruani një qëtsin, pas i dita me një mars në orbitë të papushtatshme është stresuese për ju. Si do qoftë, hëna e mirë, ju jep një dorë në raportet ndër personale. Gaforja, edhe pse përpichen t'ju pëngojnë me të gjitha mënyrat, ju keni talentin që nuk kanë të tjerët, kështu që në fushën ku operoni nuk mund t'ju përbalojnë dotë u mori ndryshueshëm për shkak të hënës në orbit. Luani, para shikohet një ditë përgjithsisht pozitive për ju, më donë se në orët e para të ditës e sotme, mund të keni ndonjë problem të vogël me dika, duhet të jeni më të matur në hapat që idhni. Virgjoresha, është marë si i që ka bërë me komplekse situatën ujore, pra ndaj vazhdojni të jeni jo vetëm konfus, por edhe disi apatik. është një moment në të cilin duhet më shumë forës karakteri për tja dalë mbarë. Peshorja, duhet të tregojnë i të duruar, pasi gjërat duket se po filojnë të lëvizin për mirë, sidomos në aktivitetin tuaj ekonomik. Në raportet në personale, duhet të tregojnë shumë të kujdeshëm dhe tolerant. Akrepi, ndoshta të momentin në të cilin ndodheni nuk është nga më të mirët, por kur duket qartë shenja për mirësimit, kjo të të thotë se duhet të jeni më optimistë. Kujdes, mos e të proni me shpenzimet vënd pa pavënd. Shigjetari, ka momente në të cilat disa të vërteta nuk mund të injorohen, prandaj duhet të hapni sytë e të shihni se cilat janë raportet që duhen ndryshuar, mërkur ju ndimon të merë një situatën në dorë. Britsjapi, tani një që marsi dhe Saturni i ja anujet më aktiv në qilin tuaj. Ambicia juaj mund të arri kulmin, prandaj ndaj kini kujdes se mund të të proni. Mos u jepni shumë rëndësi gjërave që në fakt janë të vogla. Ujori, ndoshta është momenti të kërkoni atë që pretendoni prej kohësh, pasi Afrodita dhe Jupiteri sot jo vetëm ju bojnë tërheqës, por edhe shumë komunikues. Një dashuri e re në horizont. Dhe i fundit peshqit, edhe pse të kërkoni një marveshje me të tjerët, mund t'ju duket një ndërmarje e vështirë, është e vetë mënyrë për të evituar përplasjet. Humori juaj lë për të dëshiruar, për shkak të hënës. Pra kuj shtë horoskopi për ti të nësotme, ju urojmë një të martë të mbarë.